Ajo, sha. Që pra, Nexhati dhe Xhevdeti, special për familjen e Gzimit. Edhe muzikë me shmëre, inshallah për një Bashkë me Dindi, Esa për Gzimin, familjen e di. Bashkë me Gzim Cana, Esa për nusën e të vale. Edhe muzikë inshallah për një Bashkë, Beslimi, ashtu Nesret Shabani. Po ashtu special për Gëzimin, familjen e tij. Pasi Nusret. Edhe muzikën inshallah për niva dhe Beslimi. Edhe muzikën inshallah Gëzime. Afrimi. Për djalë e micën Gëzimin, Gëzim Për e tij në valle, familjen e tij. Inshallah për niva. Shepra. Sadria. Eksa për dajë Gëzim edhe familjen e tij në valle. Edhe muzikën inshallah për niva, Alberti. Ashtu pasi Skënder. Për të zakën, nusën e të zakën vetë. Në valle. Ashtu në muzikën, inshallah mërzime, po ashtu. Edhe Alberti. Për Gëzimin, për nusën e tij. Inshallah mërzime. Po ashtu, Sabina Kunata. Eksa për nusën e vetë, për dhe eksa për dushmona. Inshallah mërzime. Je kush ndon O be orëm Ehme lujke orëm Lykere ja gëzimit Ehme jak dhe i kongën Ehme jak dhe i kongën I dash po jak dhe gëzimit Je lykere ja vetën I shpejt jak dhe më shalivat Eh kur bon balë kete I me na thirë që vdeti Ah si sot a petën Ja qiken ja djalin Ja kom shavull vetën Në shitu fluturomsha Ah si zogu i malit Ah shpejt a gllomsha Ja qiken ja djalin. Pashtu Kadru Shmeta Me djem Gencin Eksa për dalë me Gëzimin dhe për nipin e vetë pra. Daja Ja po praj pashtu nusën. Inshallah për nipa. Eksoni Eksa për princesën e të madhe. Edhe muzikën për gjithë juve. Inshallah për nipa. Që pra Gëzimi. Ashtu pra jetoni për atë special. Për e Gëzimin familjen e tij. Inshallah për zime së ma shpejt jetonit. I pa të këtoj. Që pra Mameti, daja. Eksa për Gëzimin Për e në ti në valle. Edhe muzikën inshallah për nipa. Je kësën qine veshin I shpejt mu bomshë Ah, baba i djevit Ja qiken ja djalin I qishtu na shkon zonin I qëtë do të kalin I let në plasë dushmoni Ah, me kësën begë Ja more zotni I qishtu të kënaj kohën. Je ku po i kënoj. Ajrosh Nonën. E të kënoj kohën. E kësën hova hova. Hrej I kanë të të Fluturomë shallë. I për dushmona Vëni selam e gëzono Qashtu po thotë motra I do t'i djegim I thotë Samirja vetë E që atër shumë dushmoni A ke me ka krejtojnë O i shalat e gëzimi I për një patë vetë I këno sulltani E qysh e ke ma dede E po pagu dhe gëzoni E lumë princesha vede E qysh po ja këno i kongën A kongën për qefe E no më i no E gëzoni për kënoj No më i no E pesho sot të qoj Po i no, a më i no A kongën të kënoj Shpejt e gëzimi A qysh tu vazhdoj. Inshallah gëzime një vallë. Merci. Dankeschön.